Ne procedurën do e tregojmë hapas hapi, por dirisa ju ti përgatisni këtu, po kaloj pak tek Fationa, të cilën e kemi edhe sot në studio që na e ka bën një rëmuj, por një rëmuj shumë të bukur te jetë artistike. Fationa, si po shkon? Mirë, zhdesh bash. Okej. Çka ke vendosur që më e bë për nesër? Unë kam vendosur ja këtë punem, ja kam dedikuar të gjitha femrat që janë të prekur nga kanceri i gjirit. Cilat gjitha ato që vujnë dhe ato që kanë vdekë. Fatkeqësisht. Edhe po duhet marr si temë se është koxha ka bë buj dhe për këtë edhe jemi në muajin tetor, pra në muajin e ndërgjegjësimit për kancerin e gjirit dhe keni bërë shumë mirë. Deri ku jemi tani? Tani jemi nga, do të thënë, ka gjysa, akoma ka punë, derisa të përfundohet. Por besoj deri në fund të emisionit, vetëm se do e përfundoni. Po. Unë hyra tek profili juaj, Fationa, Instagram, pash, portrete, punime, vërtet bukura dhe shumë artistike. Ku e gjeni inspirimin për të bërë të gjitha këto punime? Inspirimin e gjaj gjithmonë nga jeta aktuale, filma, gjajet që ndodhen. Sa ku ju kushton këtyre pikturave? Sa ku të marrin ato? Mbarësisht për punime, kur kam punime për shumë për rësi, është maksimumi 5 ditë. Edhe këto punime që i bëj kështu për vete, që lidhë me një koncept, varet. Ka një herë bëj për një det, ka një herë... Kuptohet edhe nga tema, pra. E nga kjo dashuri ka që e madhe për artin, nga lindi? Që e vogë, këm pas si pasion artin, ka pëlqy me vizatu. Edhe qëtu kam fillu ta një mas në një shkollë të mesme, e pikturi e më shku në shkollë të artit. Pastaj u vendosa këtu në fakultet të artit në Prishtinë. Si po shkojnë studimet? Shumë mirë, tash vetë se i përfundova gati. Më vjen mirë. Cila teknika po përdorë më shumë? Unë jam drejtim grafik fakultet. Ma shumë tash përdorë teknika me ngjyra, do me thonë, të akrilit. Në këtë pikturë, abstraktin tash në të umirë ma shumë me piktura abstrakte. Keni realizuar edhe portretet të ndryshme dhe të disa prej artistëve, unë i pashë që i keni postuar edhe në Instagram, në rjetin tuaj social. Ua, keni dërguar këtyre artistëve në fjallë, i kanë parë, si i kanë lërsuar? Ja, i kanë po, shumica, dhe ju ka pëlqyë, po të ujse gjithë dhe. Një të tjilë e dua edhe unë. Ta shohim. Kuptohet kur je në një kote lirë këtu. Në tavolinë kemi vendosur edhe disa pikturat të Fationës të cilat janë vërtet mrekullueshme. Fationa, ti prezentojnë shpejt bashk? Po ta lë punën në gjysmë, por janë shumë të bukra dhe dua që na i tregosh ato. Këto janë punimet, do më thonë teknika është grafik, ndërtimi grafik, këto janë teknika, do më thonë gjithpona thotë, që është një procedurë pak ma e fështirë se piktura. Si kur puna gazeta që jam punu për para dhe njëta ashtu shkon procedura dhe këte këto. Shumë të bukura. Kjo është gjilpan e thotë. Êshtë kjo, po? Të dyja e në gjilpan e thotë. Sa kohët kanë marrë këto me i realizu? I ke bërë në kuadrë të fakultetit? Fakultetit, po. Fationa vetë se e ka përfunduar punimin e saj. Fation? Puna po duket shumë e bukur, nuk di a mundemi me ja u tregu publikut, apo është akoma e lagur nga ngjyrat? Ska problem, është... Tja drejtojmë kamerës? Oke, jemi në bukur. Shumë punimi bukur. Cila është pjesa e më e vështire të bërit kësolloj punimesh? Pjesa më e vështire është kur konceptit që ka tipu dënë, është... Derisat koordinimin ngjyrave këto pjesë të tjera. Ama nuk është shumë shtirë, për derisa e dojmë që të profesion e arte dhe shprejmë gjitha ndjenjat. Një mënyrë shumë e bukur me i shprejtë gjitha ndjenjat ju si artist, e keni një gjë vërtet primare. Por, Fationa, kur bënë kësi loj punimesh, të ka ndonë do njëherë që nuk t'ka përqyti qka, ndo një kombinimin gjyrës, nuk është bërë ndoshta aqmirë sa duhet, edhe me e grisë ndoshta punimin, me fillu prap, apo mundosh me kombinu? Ka ndohë që nuk m'ka përqyti, amo me grisë se kum grisë, po që kum përpunu. Dhe ke gjithë ndo një gjyrë që ndoshta i shkonë më shumë. Fekës. Të pëlqenë diqka tjetër pos artit, pikturës, grafikës? Pëlqenë edhe muzika, aktrime. A me ndonë me e sfidu vetën në këto?
Se kam... Apo je fokusuar njëherë? Njëherë jem fokusu tek arte. Okay. Ta shohim tash me kohen. Nështë ta ku me marrë pjesë dhe naj profesion tjetër për pas artet. E kuptojnë. Ndo një ekspozit, diçka personale, me të qita këto punimet të cilat ne vetë se i pam, shumicën e tyre i kemi edhe të ekspozuara në tavolinë. Ekspozit personale e kam mendje deri sa edhe një vetë diçka. Besoj që kemi me fazë. Dhe një do t'jemi aty. Se e shohin artin tuaj, shoqëria, meqt, familjarët, ndoshta? Familja paka shumë këto punimet abstrakte, ma nuk i kuptojnë pak fejt për në thonë që a ki dosh me thonë me këtë sen, amo më përkrojen edhe din që kom talent edhe jom kom kreativitet për kjo është e rëndësishme. Ne të pam duke punuar në këngë. Është kështu Fationa gjatë gjithë kohës? Gjatë gjithë kohës. Sepse ne të dashur miq i tham Fationës të ja sjellim karikën, por nuk deshti, preferoj që të punoj kështu në këmbë dhe po, puna e saj po shihet. Një plus që kur punon për shkak të kongjeros në këmbë, edhe atëherë e shef pak a shumë më mirë çka i të bë. Në rregull. Se kur je u nuk e din çka tek qysh ne gabim, nuk i vren gabimet. E kur je në kom edhe largohesh, aty e vrejmë saksesh ma mirë që ka i të bo. Unë me të ju aja po dalin te e të bukura, unë uroj shumë suksese Fationa në këtë rukëtim të cilën ju e keni filluar, e ta shjeni edhe në përfundim të studimeve, e urojmë që në të ardhme të shjemi në një ekspozit, se jo. Falim derit shumë edhe jeni të pëtumë. Me knatësin më të madhe.